Alo, Harım. Kam një problem të madhë në lidhje me qansun. Po. Meri këto. I dashur, ndal, ndal, ndal. Mos hynë fare, po dalim. Ku e dashur? Do ham qofte. Qfar qofte? Qofte jashtë, sigurisht. Hajde. Qofte të hajmë jashtë? Po. Asesi. Si asesi, sa që i di, unë gra së të zënë e nuk duhet asë njërë të kundërshtojnë, hajde. E dashur, jo tani kur jeshtë të zënë. Nuk hajt qofte shpirt. Qka të thët nuk hajt qofte, më hajt, hajde. Shpirt, nëse të hajt, shumë atërë dojë thëjmë gëllësime që të bëj. Hajde eja shpirt, eja, eja shpirt. Shpirt, do të pëlqenë, jam i sigurt. Aj, në regull. Ecë. Por nuk duham majdanos. Qa do thua është nuk duham majdanos? Shiko që ka këmë lerë? Si ka mundësi të bëhet qoftje pa majdanoz? Qka është majdanozi për hirtë zotit? Edhe kur ishe e vogël nuk të pëlqen të majdanozi. Nën? Dhe? Sigurisht se do t'vi. A nuk duhet të vi në shtëpinë e bijes time? Mirë se erdhët. A keni ndonjë dëshirë, zotri Harun? Jo. Zgjodhe Dilarën. Ti e zgjodhe gruan burri së cilës e shkatroi familjen ton. Çfarë grua me vlerë pas ka qenë? Dilara të ka verbuar ty. Të ka verbuar. Zotri Gjihan, kjo smundje tani takohet edhe me të rinjt, edhe pse në përqindje të vogël, por takohet. Më falni, por unë du t'jem i hapur. Unë nuk dyshoj, asi kur të dyshoja unë. Gizem, puna e mbar. A është Dilara këtu? A erdhi Gjihani? Moti, sa u shpërnda lajmi e mbylla. A kreu punë së paku? Si ashtu, priti lajmë rohem asaj. A erdhi zotri Gjihani. Zonja Beril,
A zotri Gjani erdi. Çka të intereson, Keriman? Shiko punën ti, a i more porosit? A i mora, zonja Beril. Mora shumë gjërat lezeqme. Mora dhe nga ato me çokolat që ty të pëlqejnë shumë. Shihet. Pas ke hëngur për mrekulli, por ke haruar të fshish gojen. Gruaj çuditshme. Pse nuk më tregon se e kam të pëllur gojen? Po kujdesemi për armik, armik gjarpër. Shiko këtë, çdo gjë është gatruar. Çdo gjë është gatruar në dyqan. Mos fol vëlla, mos fol se na lodhe. Po shiko këtu, shumë i rehatshëm je. Çohu dhe më ndihmo mua. O, jam i lodhur Engin. Pastaj ti rregullon më mirë ata. Sigurisht, Engini është shërbëtori yt. Oh, le të pastroj ai. Do të punosh sigurisht, Engini Robi, Robi Engini. Shiko fytyrën tënde. Në rregull, çka të bëj, ha? Vëlla, këto vegla vendosi aty ku i more. Shiko, ka 2 orë që po mundohem këtu. Vëlla, ta thrasim Haxherën të ndihmon ajo? I grandi! Shiko këto. Shumë bukur shpirt. Tesha që ishin këtu i zbirta më poshtë e gjitha. Më parë kjo ishte dhoma e punës e Denizit. Të kishe ardhur më parë të ta dije. A ka mjaftueshëm dritë kjo dhomë? Nën, mos e ndrysho bisedën. Ti nuk erdhe një vit rjesht, as pak nuk dëshiron të dish se ku jetoj unë? As pak nuk ishe kureshtare të dish. Gjansu, sigurisht se isha. Pse nuk erdhe? Më falë. Për çdo gjë. Në rregull? Ke shumë të drejtë, unë bëra gabim, jam e vetëdijshme për gabimin tim. Duhet të isha pranë teje, por nuk e bëra. Por tash e tutje çdo herë do të jem pranë teje. Ju premtoj se çdo herë do të jem pranë jush. Në rregull, kuptuam. Nëse lere, shiko këtu do ta vësh tratin, kur të zgjohet ta shikoj në dritare. Nën, ti do më ndihmosh mua në lidhje me mobiljet, apo jo? Sigurisht që po, pse jo? Duhet të duket shumë bukur. Çdo gjë duhet të duket shumë bukur. Zonja Gjansu, ata boj gati ushqimin? Në regull po vim. A, Razilia? Sigurisht Denisi ka porositur diçka. Pre qasi që kuptoj se jam shtatë zënë, tërkohën porosit diçka. Më hajë turshi, dreza, qka mos. Normale, edhe ai do të bëhet baba. Edhe unë kur isha shtatë zënë Gjihani, tërkohën silë të diçka në shtëpi. Me Hazalin? Gjansu, a ka lidhje me Hazalin apo Ozanin? A ka lidhje kjo punë? Hadeja. Në nxeta një firmë italiane, prodhimet i kanë shumë të thjeshta, por janë shumë të bukura. Duhet t'i shohësh. Cila firmë, Çinka? Zotri Gjihan, mirë se erdhët. Baba? Bi. Se dua me nënën. Dhe e pashtë nuk jam treguar i drejt me ty. Si ka mundësi që një njeri të lë dashurinë e tij? Ti tani do bëhesh nën. Shpirt. Hajde jetë kalajmë. Në cilë nën? Eja. U habit shumë meja. Hajde jani. Baba, merë sarma, ty të pëlqenë shumë.
mrekulli. Ju bëfsh mirë. Ka kohë që nuk kam gramë. Gjihan, tja nuk je kuzhinjer nani, e? Jo. Se jo, a vetë përgatit ushqim? Po bi, pse u habite? Babi përgatit shumë ushqime të mira. Gjansu, ti i harove ushqime që i përgatise për ty? Nuk i kam haruar, sigurisht, por... Sushi. Sushi. Po. Makarona me karkaleca. Of. Po. Gjihan, ku do të shkosh tani? Tash ku ke vendosur të shkosh? Baba, a sërish për shkon? Këtu jam shpirt, as ku nuk shkoj. Për gjithmonë? Me të vërtet? Me të vërtet. Shpirt e jem. Baba, u gëzdova shumë. Shpirt e jem. Me të vërtet, u gëzdova shumë. Dashuri ime e bukur. E vetmja ime, pa marë parasysh se ku shkoj. Shiko, një vit nuk isha këtu. Përjetova gjëra të çuditshme. Por ku njeri nuk i ka pranë të dashurit e ti nuk as një kuptim, as vendet e bukura, as gjë nuk ka kuptim. Unë nuk kam as një pasurit jetë për pas fëmijeve të mi. Për të shkak tani jam këtu. Në rregull tani e tutje do jetë kështu, do jemi bashkë gjithmonë. Sigurisht se jemi bashkë, mos u bën merak. Do të jemi bashkë të gjithë. Në rregull. I bëft mirë. Zotri Burhan, mirë se erdhet. Çfarë të bëjmë me këto? I sollën e mëngjes, por... Ndal, birë, ndal të heqime dhe këta. Ndal, ndal se pari ti nxjerrim këpucët. Do t'a lë këtu. Në regull, në regull. Në regull. Në regull. A je uritur, shpirt? A nuk je uritur? Po të vinte më herët në najote do kishim pastruar, po çka të bëjmë? Eja ti nxjerrim këto, eja. Eja ti nxjerrim, hajtë, hop. Në të doan lodra. Këput. Është lidur shumë me beben. Unë nuk di se çfarë të bëj. Gjihan, si do ta bindim tani që të bëj një rezonancë magnetike? Pa që thësë do gjejmë një rrugë. Do gjejmë. A nuk e shikon sa e lumtur është vajza? Nga dalë. Këtë dua t'ua tregoj. Shiko këtë. Tani i bleva nën, shikoj e pak. Shumë e bukur qenga. Shumë e ëmbël apo jo? Duhet ta kaloj kohë që ta vesh këtë. Duhet të rritet, por do jetë shumë i lezetshëm. Edhe këpucët i ka kaq. Shumë e bukur, shpirt. Ti si e, Gjansu, a je mirë? A ke probleme vjellja? Shpesh ndihesh keq? Jo, as pak nuk ndihem keq. Nuk qenë ashtu siç mendoja. Shumë mirë po kaloj. Unë kujdesem shumë për ushqimin. Për shembull, kafe nuk pi. Në fakt, mjeku tha se mund të pish. Nën, shiko se çfarë dua të them. Gjeta edhe disa fotografi për mur. Shumë të bukura. Mund të gjejmë diçka të ngjashme si kjo apo jo? Mos u bën merak ti. Do të blejmë çdo gjë që është më e bukur. A menduat për emër? Emër? Halla Kiriman kishte gjetur. Por ne do mendojmë tjetër diçka. Gjansu, shpirt, unë duhet të shkojmë. Jo, pse? E din, Gjansu, kur nuk jam në shtëpia, lazi nuk rinë një qetë. Hare, të shkoj e lomë. Baba, se pak u të qëndroj edhe pak. Të shkoj, bi, këtu do jem. Do të takojemi, më shpesh do bi. Në regull, ke të drejtë. Të dalim. Hajde. Faleminderit shumë, Denis. Ara, Denis, jemi. Ne ju faleminderoj. Do të lajmërohem. Në rregull. Hajde, hyni, hyni brenda.
kalojnë apo? Pra, kush mund ta besonte se nana është e martuar me tjetër dhe janë shkruarzuar? Haruni, a e din valë se ajo ishte këtu? Si ashtu? Nuk e di, ndoshta nuk e din, ha? E din, shpirt. Pastaj nëse nuk e din, çka ka lidhje? Se fundmi ata erdhen ta vizitojnë vajzën e tyre. Sigurisht se nuk ka problem. Ku ta di, ndoshta Haruni nuk është ndjerë mirë. Unë nuk e njoh mirë Harunin. Gjihan, çka do të bëjmë kështu? Asgjë nuk arritëm të bisedojmë. Si të flasim, Dilara? A nuk e pesë sa e lumtur ishte ku na pa neve? Edhe unë nuk mund të t'i them asgjë. Po vajza, shumë e lumtur, tani nuk e di se çka do të bëjmë. Ajo tërkohon po flet për beben, për dhomën, për teshat. Dilara, ne duhet të jemi të fortë. Nuk ka se çka të bëjmë. E di, Gjihan, e di, po mundom të jemi fort, por nuk mundem. Dilara, mblidhe veten. E din se Gjansu është e fortë. Nëse ne jemi të fortë, Gjansu do e kaloj këtë. Do besoj se dëshirohet, në rregull? Në rregull. Por duhet ta bindim për rezonancën magnetike. Nuk arritëm të flasim për këtë. Do flasim. Do flasim, Dilara. Ne jemi prindrit e saj, e din edhe ti. Në rregull, mes nesh kishte probleme, por tani nuk është koha për të. Duhet ta harrojmë çdo gjë. Do flasim. Tani duhet të mendojmë për bijën tonë. Ti, mua, unë, ty duhet të japim mbështetje njëri tjetrit. E di, Gjihan. Jam e vetëdijshme për çdo gjë. Pran Gjansut po mundohem të jem e fortë, por pran teje nuk mundem ta bëj këtë. E liroj veten. Mirë që je këtu, Gjihan. Unë vetëm nuk mundesha të dalë në krye me këtë. Faleminderit që je pranë nesh. Shumë pas kam armalli për ty. Dilara, sigurisht të dhe më bështes. Pa marë parasysh çdo gjë, edhe më ma marë armalli për ty. Hajde, hajde të shkojmë. Në regull. Hajde. Mirë se erdhe, zotri Gjihan. A dëshironi diçka? Jo, si e, Mirje? Mirja, faleminderit. Gjen Gyrpënar, djali babait, i cili për para e mbuloj krimin e vrasjes parasyve të vajzës e ti. Djali Rahmi Gyrpënarit të pamoralshëm. Frikacaku i cili u largua me anije pasi që familja ti u shpërnda dhe u bë pike 5. Babai i cili shëtiti nga një liman në tjetrin liman pa u menduar fare për familjen e ti. Derisa ti nuk ishe këtu, gruaja jote u martua me armikun tëndë. Ti, qëfar mashkulli e që janë? Qëfar babaj e ti? Edhe vajza jote nuk të logariti njeri. Iku dhe u martua pa leje. Tani vajza jote është nusja ime. E imja, unë jam babaj saj. Kurse ti e një njeri i mjeri zili tenton të përfitosh, duke më i dhëruar mua me birin tim. Shiko, Gjohan, më dëgjo mua mirë. Nuk do të hysh mes me e dhe birin tim.
Ti do të qëndrosh larg birit tim dhe larg vajzës time, a dëgjove? Gjansu është bia ime. A ti mi thua mua këtë fjalë? I pa moralshëm. Po ti e burë. Po ti e burë. A nuk je ti ai që e gjete nënën e Denisin në pavion? Dhe nuk arritet ta shpëtosh atë nga i vend o i poshtër? Nuk arritet i dalësh zot? A nuk je ti kë njeri? Ha? A nuk je ti ai që e la të grua të jetoj në mjerim? A i njeri e nuk i dolësh zot djali thëndë? Ha? A nuk është ai person që i mundsoj një jetë të pasë në nësë djali thëndë? Që e vrave inspektorin në gjip? Që e vrave? Pastaj pas shumë vitesh del nga burgu dhe aktron babai në Moraço. A nuk ishte kështu? Qëndro larg fëmijëve të mi dhe familjes time. Merë fiksirën tënde dhe largo nga jeta jonë. Në rregull. Denisi është një djalë i mirë, një djalë i pastër. U martua me vajzën time. Në fakt tash e tutje Denisi është djalë im. Çka po thuat? Tani do të shtri për tokë. Ti. E ke atë guxim ti? Hm? Hajde. Hajde. Azmi ule revolën. Ule Azmi! Kjo nuk do të përfundoj këto gjëna. Shporo. A Fjeti Alazi? Po, Fjeti. Haron, ku është Dilara? Harun? E dashur, ku je? U bëra merak për ty. Bisedua me Gjihanin pak. Biseduat me Gjihanin? Po, Harun, bisedua me Gjihanin. E din gjendje në Gjansut. A Fjeti Allazi po vijuna? Fjeti. Në regulli, dashur, shihemi. A me Gjihanin është? Takohen do të thot. A ka ndo një problem aso? A ta kanë fëmijë, din? E qfar problemi do të ketë, Harun? Sigurisht se do të takohen. Apo të nëton të thuash diçka? Qka dëshiroj të them, Harun? U habita pak. Unë kam takuar me ishkuj të ndryshëm në këtë jetë. Ti me shumë pjekuri e pranon takimin e tyre. Të përuroj. Më përuron. Po? Ju me të vërtet jeni mrekullueshëm. Buri im i dytë nuk lejon të asë që të përmendet emri burit im të parë në shtëpi. Ai nga gjelozia e largoj nga puna dhe shoferin që punsuam bashkë me bashkëshortin tim të parë. Prandaj nuk zgjati shumë kjo martesë. E, kuptohet? Ku ka njerëz të pjekur si ti? Edhe tani më thuaj, Harun, cila grua ka të drejtë që kaq lehtë të takohet me bashkëshortin e saj të parë, ha? Apo? Gjansu është e semur, aso. Gjansu. Ajo është bie tyre. Për këtë shkak janë takuar. Qëfar se mundje? Ende nuk e dim, duhet të bëjmë një rezonancë magnetike. Mirë se erdhët, zonja Dilara. Mirë se të gjeta, Sema.
Ku është Allazi? Në dhomë, po flenë. Haruni? Zotri Harun është në salon. Mirë se erdhe. Si është Gjanso? Dilara. Nuk e di, Harun, vajza duket shumë mirë, por së fundmi duhet të bëhet një rezonancë magnetike. Çfarë se mundje ka? Nuk e di mende. Nuk jemi të sigur të ashtë se mura jo. E bindet që të bëjë rezonancë magnetike? Jo. Ajo kure e pa Gjihanin fluturoj nga gëzimi. Tër ditën fliste për bebën, vajza është shumë e lumtur. Asnjëri nga ne nuk arritëm të themi asgjë. Aman, shpirt nuk ka asgjë. Disa mjek bëjnë ashtu panik pa asgjë. Ajo është shtatzën, prandaj ndodh kjo. Ashtu mendoj unë. Asman, sa herë ke lindur dhe sa herë ke qenë shtatzën që flet kështu? E Dilara, për të ditur disa gjëra, patjetër duhet të lindësh fëmijë? Lexoj, shoh, dëgjoj. Shumica e grave shtatzën përjetojnë diçka. Kot se kot i mërzitesh ti. Për këtë shkak po them kështu unë. Asu ka të drejtë, shpirt. Do të shikosh, nuk do të ketë asgjë, mos u bëj merak. Nuk do të ndodh asgjë e keqe, mos mendo asgjë. Të lutem për këtë. Edhe unë mendoj njëjtë, nuk do të ndodh asgjë. Të shkoj në dhomë pak. Ka po bën shpirt? I rregulloj teshat. Tani ti vendos në këtë dollap. Sa më parë duhet të fillojmë të blejmë mobilje, për ndryshe do mbetemi shumë vonë. Në rregull i dashur. Do blejmë dashur. Çka ndodhi? Nuk ka gjë shpirt. Denis, ti a je ende hidhruar me babin? Jo, s'jam. As pak nuk jam. Shiko, babi Burhan. Të mos flasim e dashur. Kur flasim për këtë gjë shqetësohem. Në rregull. E dhomë ndër mos flasim. Çdo gjë do jetë shumë bukur. E di e dashur. Gjithçka do jetë shumë bukur. Hajde më ndihmo pak edhe ti. Meri rregulloj këtë. Harun, ku je? Në borë, shpirt. Bisedova me Mehmetin. Në lidhje me disa punë në shtëpi. Shpirt. Çdo gjë do të bëhet mirë, mos u bëj merak. Isola kafet. A, Harun, a edhe ti e këtu? Po të kesh dëshirë të të bëj edhe ty një kafe? A, jo, jo, asu, faleminderit shumë. Kafen për ty e bëra pak më të rëndë. Do të bëj më mirë. Faleminderit, Asu. Pas kafes bëj një tush, do ta shikosh se si do të rehatohesh. Zonja Dilara, mos ju shqetësoj. E kaloriferi në dhomën e misafirëve nuk punon. Desha t'ju pyes kur ta trasi mjeshtrin që ta rregulloj. Nuk e di. Nuk duhet të shpejtojmë, nuk dua të shqetësojmë edhe Asmanin. Kur të shkojë Asmani, do të thrasim mjeshtër. Në rregull, zonjë, a keni ndonjë kërkesë tjetër? Jo, faleminderit. Në rregull. Dhe Asman, a vendose, çka mendon të bësh tani? Si mendon? Në përgjithësi, në lidhje me jetën. A mendove të bësh diçka, ku dhe si planifikon të jetosh? Mos më keq kupto. Këtu mund të qëndrosh sa të duash si mysafir. Por unë mendoj se erdhi koha që të rregullosh jetën tënde ti. A po më dëbon mua? Nuk e thash këtë. Po. Që ta rregullosh kaloriferin prej që të shkoj unë. Asman, mos u çmend, nuk e thash këtë. Unë po të them se do të jetë mirë nëse e rregullon jetën ti. Aq. Isha 5 vjeç. Dhe shkriesha të loz në shkallët e këti obori. Tërkohën hipja dhe zbritja shkallëve. Isha e lumtur. Gjdo dit nga një shkallë më tepër. Nuk e harroj asnjëherë. Një dit,
Hipa deri te shkalla e 10 dhe kërceva prej atje. E lëndova këmbën. Një dhimbje që nuk përshkruhet. Ato ditë të nxehtë ta vere. Një muaj e gjysmë kisha allçi në këmbë. Ja këtu, mu në këtë vend. Mësova të vozis bicikletun. Mendoj se i kisha 7 vjet atëherë. Kur ndava nga i dashurimi i parë? Këtu, në këtë dhomë qaja. Leximin, mësimin, çdo gjë mësova këtu. Çdo gjë mësova këtu. Edhe ti tani mua? Po më dëbon nga kjo shtëpi që linda dhe urita Dilara? A nga shtëpia ime po më dëbon mua? Ashtu Dilara? As më nai dëgjon veten se çfarë po flet? Mos bërtit. Askush nuk të dëbon nga kjo shtëpi. Por këtë mbaj në mend. Kjo shtëpi është e Harunit dhe imja, a kuptove? Ti këtu je vetëm mysafir. Sigurisht. Sigurisht se ke të drejtë. Unë të prova, më fal. Kush jam un? Un jam vetëm një mysafir këtu. As mjaft. Qetësohuni të dyjat. Ju lutem. Asnjëherë nuk më deshe mua. Asnjëherë nuk më shihje si motër. Unë çdo herë isha një huaj për ty. Një huaj të cilën as që mundesh të durosh ta shikosh. Më shikoje çdo herë si e huaj. Ti shoqeve tua ju dhe më shumë vlerë se mua. Ata çdo herë i deshe më shumë se mua. Asu mjaft. Pse mjaft? A nuk të pëlqen ta dëgjosh të vërtetën? Ti tër jetën më urren mua. Tër jetën më urreve mua, Dilara. Asnjëherë nuk ishe e afërt me mua. Çdo herë qëndroje larg meje. A ke menduar se pse qëndroje larg prej teje? Më trego mua. A e din pse nuk kam qenë e afërt me ty, vallë? Unë qëndrova larg teje pasi ti asnjëherë nuk më pranove si motër. Unë? Po, ti. Asnjëherë nuk ishe e afërt me mua. Çdo herë më xhelozoje. Çdo herë kërkoje mundësi për këtë. Shkove dhe u bërë shoqe me Xhantanin. Së bashku, flisnit për mua tër kohën. Ti flisje për mua me shoqet e mia të afërta. Bëje thashë theme me to. Tani si po pret të jem afërt me ty? Si e pret këtë, më trego. Turp të kesh, Dilara, turp. Me të vërtet, turp të kesh. Asgjë tjetër nuk mund të them ty. Mos thuaj. Asgjë tjetër mos thuaj, më mirë. Dilara, çka po bën? Ju jeni motra shpirt. Harun, nëse ne jemi motra, a jo a duhet të futet për një qatë në jetën tonë dhe të na dhunoj në këtë mënyrë? A nuk e shikon se prej kur hyri ajo në jetën tonë ne nuk kemi qetësi, nuk ka rend asgjë? Po e zmadhon pak si tepër. Qofsh, edhe ti, edhe shtëpia jote, malkuar qofshi. Asuman, qka është kjo? Qka është kjo? Për hirë të zotit largoje, largoje këtë. Lëre, Dilara, nuk do t'jetoj në një vend ku nuk më duan. U aprisha rendin. Rehatin, kërkoj falje. Por, edhe njëherë nuk do më shosh. Asu mos thuaj kështu, mos na shqetëso, të lutem. Po shpejton, sërish çdo gjë kuptove gabimisht. Natën e mirë. Asu, të lutem. Harun, lërmë, nuk mund të qëndroj asnjë sekond këtu. Faleminderit shumë që deri sot u kujdeset për mua. U bëra barë për ju, kërkoj falje. Mos thuaj kështu, Asuman, mos bëj kështu. Dilara, bëj diçka. E çka mund të bëj, Harun? I thash mos shko. A e dëbova atë? Në rregull, baba, çka do të bëjmë? Ta dërgojmë një herë diku jashtë shtetit Johnson. Ti gjej mjekët më të mirë.
Dhe të dërgojmë birë, shka të ketë nevojë do të bëjmë. Qetësohuti. Baba si qetësohem. Së mundja për të silën flet nuk është aqe thjesht. Birë, mjekët ende se kanë thënë diagnozën përfundimtare. A i tha se dyshojnë në Parkinson. Shpresoj të mos ketë asgjë birë. Shpresoj që asaj mos i ndodhë asgjë. Po zanë, mos i tërgoj asgjë gjansot, në regullë. Edhe në nëstën dhe i thash, ne duhet të jemi të fortë, në regullë. Në regullë, baba, mos u merakos. Faleminderit, vëlla. Engin, ti dil, unë do të ambil dyqanin. Në regullë, vëlla. Do të vrasat njeri o s'kan. Kush është ai që të më ndon nga djali? Ai fundi do të ketë prej meje, kurse ti do t'jesh pran meje. Aha, Ozan? Çka ndodhi në këtë orë? Mirë se erdhe. Mirë se të gjeta. U mërzita dhe erdha, si do mos vija. Nuk do flini, apo? Jo, jo. Jo, shpirt, se të flem. Shumë më mori mali për ty. Edhe mo më mori mali shumë për ti, Eja. Oh. Sola një loj. Ah, mirë ja ke bërë. Të lutëm më thuaj se ke sjell diçka të mirë. E mirë, e mirë, është më së bëjmë rak. Në regull, atëherë, kështu do t'a bëjmë. Unë do mbush nga një qaj dhe do vi. Ashtë mirë? Mirë, ashtu. Së pako ashtu duket. Rezonancë magnetike, Ozan. Nëse e bën këtë analizë, do e kuptojnë se çka ka. Pse nuk e bën? Frigohet. Frigohet mos i ndodhi çka bebes. Në fakt, unë hulumtova. Nuk qenë ka që dëmshme. Për kur të di edhe unë, friksojmë edhe unë. Çka janë këto? Po, çajet janë bërë akull, prandaj do pim kola. Ti a don të pish shpirt? Jo, shpirt. Nuk ka rëndësi, faleminderit. E, hajde të lozim. Cilën të vë? Ta vë këtë. Vëre, vëre. Do e vëm këtë. Kur ishim të vegjël bashkë me ty loznim, a të kujtohet? Po, më kujtohet, se nuk më kujtohet. Mirë të lumt, zjevje, mirë. Të lumë do t'y oskan. Po që fa njëri u jeti? Si ka mundësi që unë të bije në këtë gjendje? Që fa baba jeti kështu? Oh. Asu? Gjandan t'u lajmërova ty, për nuk arrita të kontaktoj. Telefonin e kisha në mbushje. Çka ke ti kështu? Një periudha mund të jetoj të ti? Sigurisht sa të duash. Nuk dukesh as pak mirë, asu çka ndodhi? Zonja Dilara më dëboj nga shtëpia. Si çdo herë. Nuk usolla ashtu si meriton Dilara. Tregova mirë kuptim, nuk e kundrështova, por pas kam gabuar shumë gjandan.
Shumë gabova, gjandan. Ajo është shtëpia ku rrita unë. Në çdo skajt asaj shtëpis. Në çdo skajt asaj shtëpie unë kam kujtime. Në rregull, shpirt, mos u mërzit më shumë. Ti je mysafir, më tha. Më dëboj mua, shiko se si flet. Më fal, asu, por nuk u habita as pak. Ky është një veprim që pritej nga Dilara. Eja të ta tregoj dhomën ty, hajde, Eja. Eja. Mehmet, zonja Asumana, shkoj me taksi. E mrahu e dërgoj, zotri Harun. Kuptova, në regull, mund të shkosh. Emra, ku e dërgove zonja Nasuman? Jo, në regull, nuk ka rëndësi. Ku e ka dërguar? Në një vend në Gjihangir. Kush jeton atje? Nuk i di shpirt, nga ta di. Sigurisht në një shoqe. Dilara, unë të shkoj ta marr. Eja dhe ti. Harun, askund nuk vi unë. E dashur. Harun, nuk do të shkoj ti për ulem zonjës. Nuk dua të turpron para njerëzve. E pranoj se ajo nuk ka asnjë lek në xhep. Në rregull, e pranoj këtë, por nuk vi me ty. Nuk vi. Unë të shkoj ta sjell, nëse vjen sigurisht. Do të vi, mos u bë merak. Por kur të kthehemi dhe ti mos mbaj nat, rregull? Do ta durojmë shpirt. Ajo nuk do të jetoj këtu çdo herë, sigurisht. Do të gjej ndonjë shtëpi për vete. Nëse ja lën asaj këtu do të jetoj, por nuk e lejoj unë. Si ka mundësi të vi për një çast dhe të vendoset këtu? Shiko gjendjen në të cilën era Asuman Terziollu. Mbeta pas një dinar në shesh. Nuk kam as shtëpi ku të jetoj. Por do të kalon disi kjo. A. Qëndro, sa të duash, kjo është edhe shtëpia jote. Faleminderit, xhandan. Faleminderit për mbështetjen, por të themi se një javë do qëndroj këtu, ose dy javë, ose një muaj. Por pastaj çka do të bëj? Edhe situata jote është në shesh. Unë pas gjithë kësaj që përjetova, asnjëherë nuk do ta fal Dilarën. Ti po thua se shumë intereson asaj, apo? Në fakt, kjo i konvenon asaj. Jeta pa Asumanin i konvenon asaj. Dilara është një grua egoiste. Çdo herë ishte e tillë. Ah, sikur të pendohet dhe të kërkoj falje, po them, por nuk e besoj. Unë duhet të gjej një zgjedhje, xhandan. Me të vërtet, duhet të gjej një zgjedhje për këtë problem. Në regull, asu të thash ty, të bisedoj me shefin tim, por ty nuk të pëlqen kjo punë. Mundet. A je sigurt? Po. Shiko, kjo punë ka rrezik. Mund edhe të burgosesh për këtë. A kam zgjidhje tjetër, xhandan? Kur erdha nga Amerika, i tërhoqa tërë parat nga llogaria ime. Nuk kam asnjë cent në xhep. Në rregull. Do të bisedoj. Ja po thret. Shiko, sërish po të pyes, a je menduar mirë? Nuk ka se çka të mendoj, xhandan. Në rregull. Përshëndetje, zotri Erhan. Unë jam gati dhe pres të më tregoni vendin. Çfarë? Si ashtu? Pse? Kuptova, por unë jam në situatë të vështirë. A nuk të marr pak para avansun? Në rregull. Po pres lajm nga ju atëherë. Vetëm kjo më ngonte. Çka ndodhi? Ka dalë ndonjë problem nga shitësi prej Afrikës Jugore, u anulua kjo punë. Po tallesh, mallkimin të hodha edhe ty. Mos fol kështu, asu, çka ka lidhje? Ah, ja erdhën picat. Ndal, unë do t'i paguaj, unë mos u bë më rak. Jo. Të lutem, asu, a ke para ti? Nuk jam deri aq sa të mos kem para për pica. A, mos. Thuaj se nuk jam këtu.
Harun? Çka kërkon këtu ti? Erdha të të marrë ty. Faleminderit, Harun. Je munduar deri këtu, unë jam shumë mirë. Asu, të harojmë çdo gjë, lutem. Harun, a nuk e dëgjove çka më tha mua? Unë jam një njeri pa pikë krenarie? Mos bëj kështu, mos, të lutem mos bëj. Eja, të shkojmë. Jo. Shiko, Asu, ju çdo herë keq kuptoni njëra tjetrën dhe pastaj mërziteni kot. Hajde të shkojmë dhe ju bisedoni të qeta si dy motra. Le të merr fund ky problem. Hajde, lutem. Harun, unë e kuptova shumë mirë se çka dëshiron të thotë ajo. Ajo nuk dëshiron shumë të jetoj atje. Ja, ja, mos mendo ashtu. Si ka mundësi të mendosh kështu? Ashtu është. Shiko, shiko, në rregull. Ndoshta Dilara ishte pak ofenduese, por kjo nuk ka lidhje me ty. Mendjen e ka te Xhansu. Nuk është në vete për shkak të sëmundjes. Të lutem. Të lutem, heja të shkojmë. Të lutem. Mos më mërzit më shumë mua tani. Heja, heja të shkojmë. Të lutem. Në rregull, do të vi, por do të vi un, por vetëm për hatrin tënd. Po të mos kishe ka qëllim të mirë? Ne jemi një familje, Asu. Mund ta lëndojmë dhe mërzitim njëri tjetrin, por sërish në fund jemi bashk. Kjo do të thotë të jesh familje. Hajde, hajde të shkojmë. Ku e ke valizhën ta marrun? Nëse e ke këtu afër ta marrun. Brenda është do ta marrun. Në rregull. Shtëpia e kujt është kjo? E një shoqes time. Ajo nuk është në shtëpi, apo? Po, por është në rrugë diku. Pasaporta është e jotja? Këtu ka një pasaport. Po, e imja. A të të ndihmoj, a të vi aty? Jo, po vi unë. Shko. Në regull atëherë. Hajde në shtëpi. Të të ndihmoj. Mos e haro pasaportën. Në rregull. Asu, do të pyes diçka. Ti prej nga një xhandanin? Si ashtu? A Dilara të ka njoftuar me të? Ha, po, por para shumë vitesh. A takohesh ende me të? Jo, pse? Jo, u bëra me rak të di. A ishi të afërt a ju? A jo, shpirt? Nuk ishim do një afërsi të madhe. Si mund të jem e afërt me një grua të tillë? Nëse po pyet për atë që të tha Dilara, të gjitha ishin manipulimet e Xhandanit. Të gjitha ishin manipulimet e saj. Cilat janë simptomat e Parkinsonit? Si bëhet mjekimi te sëmundja e Parkinsonit? Po? Zonja Dilara? A ta pastrojmë dhomën e zonjës Asuman, apo ta lëmë ashtu? Zonja e mine, nuk e di. Me të vërtet tani mos më bëni pyetje. Valigja e zonjës Asuman është aty jashtë në korridor. Ju lutem dërgojeni në dhomë. Si urdhëroni. Aso, nuk kisha qëllim të lëndoj ty. Me të vërtet. E di se të prova pak. Të kërkoj falje. A nuk do të më thuash asgjë, Aso? Shumë më lëndove mua, Dilara. Jam shumë e mërzitur. Kalova një ditë shumë të keqe edhe ti e din këtë. Por sërish unë nuk e meritova ato që më the. Në rregull, nejse. Të harojmë çdo gjë. Sikur nuk përjetuam asgjë. Mos e zmadha më shumë. Edhe ti mundohu të më kuptosh pak mua. Me të vërtet jam shumë e mërzitur dhe nuk mund të mendoj tani. Po mërzitëm shumë për Xhansun. Friksohem se mos t'i ndodhë diçka.
Dilara, të lutem mos u mërzit. E di se situata e Gjansut të mërzit shumë, por shiko, unë jam pranë teje, Haruni është pranë teje, jam e sigurt se nuk do t'jetë asgjë e keqe. Pastaj edhe ti më falë mua. Edhe unë të prova pak si duket. Pasi mendova se nuk më donë mua, u hidrova dhe me atë hidrim nuk e di se çka thash. Por, se me të vërtet nuk e mendoja atë që e thash. Në regull, Asuman. Të harojmë gjithë gjë, në regull. Unë t'ju lë vetëm juve. Shpirt, ti veprove shumë mirë. Nuk e di, Harun. A bëra mirë ose keq, nuk e di. Të thash ty se ajo nuk është stabile. Mirë veprove. Në rregull. Hajer! Aji, babi, sërish bërtet. Motër! Madra, mirë mëngjesi, Hajeri sot është e lirë. Që dhe thot e lirë? Ti pse e këtu? Se nuk shumë në punë, shiko sa është ora? Shiko, Oskan, une nëse shkoj në punë, kush do të kujdese për djalin? Mos qeso, unë do të kujdesem për djalin. Oskan, shiko, po kush je ti që të kujdesesh për djalin? Ti nuk mund të kujdesesh për veten e mbetit, kujdesesh për djalin. O, shpirti im, sigur ajo kujdeset më mirë. E di si kujdesesh për djalin ti, duke dhënë një sopë bukë në gojë. Më thuaj, mëngjesi, pse nuk është gati? Djali është i urritur mi. Me kë po flas, moj grua? Ai! Ai, budala! Ti a nuk thua pranë ke djalin tim, nuk mund të gjuaj me asgjë. Do ta lëndoj djalin në kokë, pastaj djali do të bëhet si ti. Mos u shqetëso, e di se hedh un. Bir. Hajde të çojmë mbush një çaj. Unë do të kujdesem për djalin, do të bëjmë mëngjesin, do të mbush çajin, ha? Ti çka do bësh Oskan, këto janë rregullat e punës. Në rregull, do ta ushqej un djalin. Hajde çojmë fishën dhe shkojmë punë. Unë sot nuk do të shkoj në punë. Oh, po pse vall? Nuk e di vlla, po kalon në një periudhë të keqe. Aftësitë krijuese po më zhduken avash-avash. Në asgjë nuk më të koncentrojmë. Më mori fund edhe motivimi. Pra nuk ndihem as pak mirë vlla. Shpirti im, çfarë aftësi krijuese ke ti? Asgjë nuk po bën atje më, i zoti ma. Tërë ditën qëndron në lokal kot. Me kë po flas me motër? Hajde çau fishu. Më lërmë pak të çe thash. Sot nuk do të shkoj në punë të thash. Do të lajmëroj zonjës Dilar, do t'i tregoj se nuk shkoj në punë pasi jam shumë e smur. Ti as pak nuk kupton. Ashtu ë? A kjo baba ju që më lodhi mua, më shkatroj, a? Pas i tërdit e një në shtëpi, të gjitha këto do të lajnë dhe e kurose, në regull, hajde më shpejt. A këto i sëllë ti? Aha. Shiko, Oskan, po qka po flasë, unë e qka po thua ti? Unë po të themë se po kalin një proces të dhimshme, shiko qka po thua ti? Mos fillo me procesin e dhimshme, nëse të gjohën dikush do të mendoj se shkruat skenar film ashti. Më të gjohë, motor, këto do t'i lash, edhe qilimët do t'i pastrosh, janë bërë kriplur. Hajde më shpejt, fillo. Aji, a me ty do të merem unë, Oskan? Hënë që do dhe, pëse u qove tani? Shiko, Oskan, në vënd që të bëhen pastrojse a jote, më mirë do të shkoj në punë. Hajde shko dhe kujdesu për djalin. Hajde tani. Hej, o zoti malë, qka më ka gjithë mu? Hej, o zoti malë. Ajpe, si shpëtua më galla jote së burë, pësi që kishtë? O Luan, mësoj këtë gjëra, se do duan shumë. O Luan! Qiko, do të thënë diçka ty, më kujtua diçka. Qka qenë ka? Shiko tani, ne dhomën e punës lartë do ta bëjmë dhomë fëmije. Por çka do bëjmë me dhomën tjetër të zbrazur poshtë? Pse e shpirt? E ka pamje nga obori. Kur të rritet për aty e kemi më lehtë të dalim në obor. Nëse aty bëjmë një dhomë me lodra do të ishte shumë mirë apo? A nuk është pak herë të mendoj për këtë? Ke të drejtë. Kush e di se sa herë do na zgjoj natën. Nëse është poshtë do e kemi më të vështirë. Më mirë të jetë më afër nesh. Erdi. Hello, erdhëm ne. Mirë se erdhët. Si e qëngjim? Si e më shpirti, si është qëngjimi vo? A të mori mali për motrën? Si e shpirt? Mirë jam, po ti? Mirë për besë, si të jem. Wow, sa që ka përmaluar për ty këj shpirti vogël. O dhëndër. O s'kanë mirë se erdhe. Si kalon? Mirë përbes ti. Mirë. Hajde eja,
Hej, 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 këtu. Shiko tavolinën, shiko tavolinën, Obir. O zot, o zot, o zot, o zot, o zot. Vetëm qumshti i zogut mungon këtu. Kjo është aftësia e Denizit. Merr. Uaj, po pse jeni munduar kaq shumë? E përgatitëm bashk. Mirë që erdhët, edhe ashtu më mori malli. E? Ku është Halla? Kush është ajo? Seriozisht le të ketë ardhur ajo. Jo, shkoj në punë. Lëre para zotë, lutem. Ai dal shpirt, nëse është në punë do ta kërkoj nëna që ta liroj sot. Të lutem, bëj mos ma përmend. Të lutem, lëre atë punë që të kam më gjithratë këtu. Edhe ashtu asaj sa herë që i jepet mundësia vjen këtu më. Ai çka ka lidhje babi? Ja, po thret. Orangutani u rritur lajmërohet kur flitet për ta. Bium të betohem ty se ai ka nuatur këto ve me sugju. Të betohem vëlla se kështu është. Edhe nëse përgatit në drenë, ajo i nuhat këtu. Përgjigjo tani, hajde. Në regull, por mos flisni. Shiko kush lajmërohet. Alo. Shiko ku të kthesh në mbrëmje, kam një lutje drejt e ti. Blej gjysmë kilogrami mishi të grirë. Në regull, do të marr. Do të marr. O zot, o zot. Nuk kundërshtova. Çka të ndodhi ty, ha? A të ra diçka në kokë? Tulla të ra. Haj tregom ku je ti tani? Moj motor, po gjithkohon po pyet se ku je, ku je, ku je. Ja ku jam oj, në garazh jam. Çka duhet ti? A do të më ndihmosh? Ha. Jo, jo, do të vë si të masës ty, që kur të shëtitësh në parruk të të shkëlqej. Ha, sa shumë çesharake ti je. Faleminderit Gylsim. Ah. Ai, ai, ishte zëri Gjansusë? Atë Gjansuja jeti, ku jeti, ha? Ku shkove? Jo, moj deve, qka kërkon Gjansu këto, zoti ma? Moj motor, fillove të dëgjosh zërat çuditshëm. Nëse nuk ndihesh mirë, motor shko tek mjeku. Hajde të puth shumë, qys! Mos e mbyll, mos e mbyll, mos e mbyll, a dëgjove? E mbylli idioti. Ja, kështu pra as që mund të flasësh me vëllain tënd. Atë ere ja të flasë me ty, të shkëlqesh pak ti, të shkëlqesh. Kuptove, apo jo? A do të punosh për fundjavë? E mora një raport të ri financiar, do të aprovojat. Je i lumtur pra? Mund të thuhet ashtu. U habita, për fund javë nuk vjen askush për posme e këto. Do me thonë ashtu, do të thotë se më nuk do t'jesh vetëm. A, Asu? Mirë se erdhe. Shpirt? Çfarë po bën? Mirë jam unë, por çka po bën ti? Edhe unë jam shumë mirë. Cila është arsyeja e lumturisë tënde? U takova me Mitatin në ashensor. Mitatin? Një minutë. Ti a nuk e dobove atë? E dobova, po për fat të mirë Ozani e ka pranuar në punë. Ah, kjo është jeta, Hazal, jeta. Shiko se si qeshet. Hazal, mos valti u dashurove të ai djalë? Ai, jo shpirë, çfarë dashurie? Në rregull, ai është djalë mirë, por... Shiko se a ka Facebook? Në rregull, Mitat, me te, Pars. Pars. Ja e gjeta. Shiko, shiko. Sa i bukur që është. Edhe i aft. Edhe i njohur. Pastaj, ka shumë buzë që ishet bukur. Mos e zmadhoj dhe aq asu. Po e zmadhoj? Shiko se sa shok dhe ndjekës ka në faqen e ti. Çfarë ka shpirt? Unë kam më shumë shok. Ai Hazal, sigurisht se ti do të kesh. Ti e Hazal gërpënar. Është shumë normale. Hazal, mos të t'ik nga dora ky djalë. Ndoshta ka të dashur? Ndoshta? Sigurisht se ka. Një djalë të tillë, a e lën vetëm? Shiko se është në lidhje me dikë. Ta shikoj. Nuk shkruan asgjë. Më një herë dërgoj ofertë për shoqëri. Unë, ofertë për shoqëri. Po, ti, ofertë për shoqëri. Jo, shpirt, pse ti dërgoj unë? Ai le dërgoj i pari. Ai mos u çmend Hazal për hir të Zotit dërgoj. Asu nëse nuk më pranon, unë do të urprohem shumë. Mirë, në rregull, po i dërgoj unë. Mos, of. Ugh.
strofi kështu. Hajde, tavolinën, Gjan, të lutem birë. Që po bën baba? Do t'a plas hallën. Ka hapur adresë në internet. A-a. Sigurisht shpirt nuk e din. Tërë ditën që dron me telefon në dorë. Çka të shikoj poston fotografi? Sushi, torta, profiterol, çokolada, ambalsira. Shiko këtë, shiko atë. Unë në kafenen e lagjestime, në kafenen e lagjestime kë u bërë shumë mirë tani, ha? Ta posoj tani këta, unë në kafenen e lagjestime hatë në regullë e postova. Djalosh, shiko pak ti. Urdhëroni. Ai sa i bukur jeti në shpirti ime. Faleminderit shumë. Nga jeti? Nga Ankaraja. Ai ti e nga Ankaraja do thotë? Shpirti im, unë do të pyes diçka, kështu kam një lutje. Urdhëroni. Djalosh, unë i porosita atë këto gjëra, por unë nuk mund do t'i ha dot. Nëse më pyet pse, thuaj pse. Son e kam sheqin, do të shkoj të bëj analiza gjakun në spital. Edhe harova do të shkoj atje dhe i porosita këto. I lutem u kuptoni, nuk desha. Pasi është ashtu nuk ka problem. Ju presim sërish juve. Jeni të mirë se ardhur, zonj. Ja, e shikon këtë tan karasti, është shpirti im, ha? Faleminderit shumë. Un asje preka këto ti e pjam ndonjë klienti tjetër. Në rregull. Hajt. Bi, a të kujtohet? Kur ishe e vogël, çdo herë vinim dhe ulëshim në këtë tavolinë. Hanim akullore bashkë. A kjo është ai vendi? A, kjo tavolinë është di. A të kujtohet me shka e haja akullore? Po. Me shka? Me nene gjik. Nene gjik. Shiko, vajza ime urrit. Të porosis nga ja akullore ti? Jo, nuk dua. Në lagjen që të sheshin ende? Jo, faleminderit. Në rregull. Të bëjmë diçka tjetër. Dëshiron të shkojmë diku tjetër? Në fakt ju lajmërua zotëri Mert, pyeti se kur do të shkojmë, së pari atë shkojmë atje. Kush është zotëri Mert? Mjeku i Gjansut. Nuk është mjeku im. Mjeku im është zotëri Hakani. Unë nuk kam lidhje me zotëri Mertin. Shoku i mjeku të Gjansut, neurolog. Çfarë punë keni me neurolog ju? Ashtu, Gjansu, ko pas koha Gjansu ka dritën në dorë dhe këmbë. Për këtë shkak. Bi? Njëherë më ragota nga dora, prendaj po flet. Denise dhe babin po e mërzit. Nuk kam asgjë, babi. Bi, çfarë dridhi, bi, çfarë po ndodh? Gjatë gjihan ai dëshiron të bëjmë një rezonancë magnetike. Në rregull, bëni. Bëje, bi, çfarë ka të keqe këtu? Pse ta bëj baba, se dëm s'me për beben. O zot, o zot. Gjansu lexova un, nuk ka asnjë dëm për beben. Shiko, bi, nuk paska dëm. Nëse mjeku dëshiron ta bëj, bëj këtë analizë. Në rregull, do bëjmë termin dhe do shkojmë ndonjë ditë tjetër. Nuk ka nevojë për termin. Kur të kemi dëshirë mund të shkojmë. Në rregull, por ai më është detyruar të shkojmë tani? Të shkojmë bi, pse na është kujtuar të shkojmë. Hajde. Hajde, do vi edhe unë. Me dishën nuk është ndjenjë mirë të futesh në atë makinë. Do të ka për dorë unë. A nuk do mund të shpëtoj paskuar unë? Jo, nuk do zgjas shumë. Mirë, në rregull. Në rregull. Hajde, tapim këtë të shkojmë. Zotrim jek, a do të jenë të gatshëm rezultatet më njëherë? Nëse del diçka në rezonancë magnetike, do të shohim më njëherë. Bi, je e gatshme shpirt? Jo, nuk jam e gatshme baba, nuk dua ta bëj. Zonja Gjansu, tani nëse keni diçka të metalit në trup, unaz, vëth ose diçka tjetër, ju lutem t'i nxirrni. Asgjë shpirt. Asgjë nuk do ndodhë, mësu bëjmë rak. Me njëherë do mbaroj. Po,
A jemi gati? Di... Mas bëj kështu shpirt, erdhëm deri këtu. Për shëndetin tëm shpirt. Shikoj, në këtë aparat ka një buton për të shtypur nëse nuk ndjehesh mirë. Nëse mërzitesh dhe nuk ndjehesh mirë, shtype më njëherë atë dhe do të nxjerrin ty. Në rregull shpirt? Zonja Gjansu, ashtu siç biseduam, kjo është një procedurë thjesht. Asgjë nuk do të ndodh. As bebes tuaj nuk do të ndodh asgjë. Ju lutem kontaktoni me mua dhe futuni brenda. Bi, nëse është diçka e keqe, aksha lejurun shpirt. Në rregull. Në rregull. Hajde, hajde shpirt. Hajde dosh. Nuk do ndodh asgjë, po që të gjihan? Jo, Denis, shpeso se nuk do ndodh asgjë. Denis, mos i tregoj s'kujt se kemi ardhur këtu. Të gjithë do bëjmë pyetje dhe do shqetësojnë Gjansun. Në rregull, keni të drejtë. Zonja Gjansu, a më dëgjoni? Enet e gjakut janë në rregull. Po, bërthamat e trurit janë mirë. Po, edhe funksionimi i trurit duket mirë momentalisht. Shikon, ju thash juve. Ju thash se nuk kam asgjë. Falë zotit. Bje i me bukur. E ato, oh, shikon nuk e asgjë. Mashallah, mashallah. Unë ju thash juve. E dashur, tani jemi më rehata, po. Po më thëret në do këthejmë unë. Në rregull shpirt. Falë zotit. Alo? Si e shpirt, a bërë rezonancën magnetike? Po, nën çdo gjë në rregull, nuk ka asgjë. Ku të mërzit atë? Një thash juve. Gjansu. Gjansu, gëzova shumë. E di e se nuk ke asgjë ti. Shpirt, sërish do të lemruam. Në rregull, unë gëzova shumë, të dua shumë. Falë zotit. Zotri doktor, me që rezonanca magnetike është në regull, nuk ka asnjë problem, apo? Zotri Gjihan, ju thash edhe më parë. Është shumë rëndë që Parkinsonin ta diagnostikosh me rezonancë magnetike. Ne me këtë incizim e kuptuam se ajo nuk ka problem tjetër në tru. Tani do të vazhdojmë me analizat tjera. Në regull do bëni analiza, por për çka do bëni? Çfarë do bëni, zotri mjek? Duhet jetë në kontrolin ton. A do të vazhdojnë dridhjet? Është shumë e rëndë të japësh diagnozën e Parkinsonit. Ne duhet të shikojmë se a do të shpeshtohen këto dridhje dhe se a do të paraqiten simptoma tjera. Çfarë simptoma tjera? Probleme të folur, harres, si dhe mund të paraqiten pengesa në koordinim të lëvizjeve. Nëse ndodh diçka e tillë, menjëherë më lajmëroni. Në rregull, faleminderit zotë mjek. Sërish e kaluar qoftë. Çfarë ndodhi zonja Maide, u rrezuat? Vërë këtë mbi shtrat. Çfarë po ndodh? Çka janë këto? Po shkoj në Çiflik. Pringa tani të shkosh në Çiflik. Unë më nuk kam vend në Stamboll. Do të shkoj në Çiflik dhe do ta pres vdekjen. Zoti na duajt. Mos thoni kështu. Vëri këto të lutem në valixhe. Zonja Maide. Alo? Fatma, si e bi? A je mirë? Mirë jam, teze. A nuk është hyrija aty? Tetën hyrije dërguam në spital. Pse? Çfarë ndodhi? Pleqëria Teta Mahide, çka të jetë, kishte dhimbje dhe nuk mundet të qëndrojë në këmbë. Pësoj edhe gjak derdhje në tru. Oj. Pas vdekjes së xhaxha Niazit u bë edhe më keq. Ai, a vdiq Niazi? Vdiq. A nuk të treguan ty? Jo. Përbes askush nuk mbeti në fshat. Në rregull. Çfarë ka ndodhur? Ndonjë lajm i keq? Oh, një kohë kisha shumë punëtor pranë meje. Ku shkuan ata?
E po mos bëj kështu da. Mbeta vetëm. Jo. Nuk është ashtu. Zotri Harunin e ke pran, e ke edhe nipin, edhe nusën. Ata moti më kanë harruar mua, diqe. Moti, moti. Mbeta vetëm. E, Maidia e madhe. Shikoj gjendjen tënde. Mbete moj Maide vetëm në këtë botë të madhe. Të ka thasun, të ka ju thasun, shiko. Kur thua tru, duhet të jetë kështu. Falë zotët, bje me bukur, falë zotët. Për unë ju thash juve, ju thash se nuk kam asgjë, këtu më rëzitat ju. Nuk është kod bje ime, kështu do ime më të qetë. E, ku të shkosh baba ti tani? Në arni e bi. Për tani është më ftohtë atje, më shko atje, e atë ne. Nuk ndodhë gjë, bje ime bukur, nuk ndodhë gjë, bje ime bukur. Mua është më ndodhë asgjë, më së brengosti. Të gjem një shtëpi afër nesh, a ta gjem? Unë jam mirë në arni e bi. Ti kur të kesh dëshirë, e atë kun, si thua bi. Në rregull, ti e din. Baba, babi tani e bleva këtë uj. Gjejtë se me s'ka është. Mos i trego ti. Në regull. Di është dishka e por zirë, por jam i sigur se ka lule balsami brenda. Ozi, çfarë bën me punën e sabotazhit? Bahtiari a gjeti diçka? Jo, ende është njëjtë. Parat i ka dërguar një djaloshiri dhe asgjë nuk dim tjetër. O vlla, kush është ai djaloshi? Nuk e di e ke. Krahu i djathtë i Haruni, sigurisht. Ai nuk shkon vetëm. Si do ta kuptojmë këtë? O vlla, ti kontrollojmë listat e fluturimit. Si ashtu? Listat e udhëtarëve pra. Shiko. Për balë te e ke mjeshtër kompjuterësh, vla. Për 2 minuta do t'a gjejmë, riqet. Ndal, shpirë, ndal. Ta lëm këte këto. Eja, eja ta marim një ka kjo, eja. Ta shikojmë se çfarë shije ka. Hape gojen. Bëj hëm, hëm, shpirët. Bëj hëm, të lumë, shpirët. Shumë e mirë, apo? Aman, Harun, kujdes se ka ashtë? Jo, jo, zonja e mine pastroj me kujdes, mos ki me rak. Të lumë, të lumë ty. Shumë gëzua, shika? Shpirti, a je mirë? Mirë jam. Më dukësh i mërzitur, a ndodhe diçka? Mos. Mendjen e kam të halla. Ne ka lënduar këmbën. Motra Hatigje më lajmërua para disa ditëve. Jam bërë merak për të. Po, po, shpirt. A nuk do të më thuash asgjë? Çka mund të them, Harun, e kaluar qoft. Ajo është vetëm. Sigurisht se mërzitem shumë për të. Ajo është halla jote, shko ta vizitosh. E dashur, mos bëj kështu. Çka po bëj? Sa herë që e përmend hallën, hidhëroa është. Në regull, Harun, për çka të bëj, pas gjitha saj që ndodhi? Oh. Shiko njerë, shiko që të sola. Pse ma sole këtë tani? A dëshiron të më bësh të qaj? E pse të kem dëshirë të qash? A, po unë e di se të ka marrë mali për alazin. Sigurisht se më mori mali pra, shumë edhe ato. Kush e di se çka bën tani? Lajmëro.
kush të ret? Hajde, koha e gjumit. Harun, thua e gjumë të mbëlla lazit. Koha e gjumit. Koha e gjumit. Koha e gjumit. Po, shpirt. Eja, eja, shpirt. Eja, eja, eja. Koha eja. E gjumit. Hoppa. Përgjigju, Harun. A nuk do të flasësh? Përgjigju në telefon. Eja, eja, shpirtim. Hala ime. Selumi im. Hal, çka ndodhja, Emir? Shpirt, unë nuk mundem pa ju. Nuk mund ta duroj këtë mall. Uff. Vëlla përbes ky është. Ja pra, ky është njeriu i Harunit. Alo, vëlla Bahtjar. A mund të vish deri tek unë në zyrë? Kemi një problem të madh, Oskan. Hajr inshallah. Gjansu është shumë e smurë, Oskan. Si e smurë. Ajo ka dridhje në dorë dhe këmbë. E dërguam të mjeku. Bërë rezonans magnetike. Mjekët e ende nuk janë të sigurt, por ne duhet të jemi të gatshëm për çdo gjë. Halla na fton për darkë. A mos të shkojmë? Unë nuk vi, Harun. Shpirt, të lutem vetëm një herë tregoj mirë kuptim. Ajo është në mosh. Pse tani unë duhet të tregoj mirë kuptim me halla jote jo? Nuk po të kuptoj. Ajo tha atë që e deshi. Ajo tha se nuk më don mua. E tha vendimin e saj. Ajo të tha ose unë ose ajo. Pse atë ditë? Pse ditën kur vdiq Aisha, shpirt? Është shumë normale. Edhe ne nuk duhet të tregohemi aq arrogant. Vetëm në darkë do të shkojmë. Unë nuk vi, Harun, por ti po të kesh dëshirë mund të shkosh. Naftoj bashkë, shpirt. Ndoshta edhe ajo ka dëshirë të rregulloj disa gjëra. Të rregulloj? Në rregull, por gruaja e cila deri dje më urrente mua, pse kot dëshiron të rregulloj çdo gjë? Po, në rregull, të kuptoj, ke të drejtë. Nuk toleron. Nuk mund ta falësh, por të gjithë do të vdesim në këtë botë, shpirt. Nëse ndodh diçka, ti do të mërzitesh pastaj. Është përmalluar shumë për Allazin. Besom se shumë tepër. Nuk e di, Harun, nuk e di. Do të vendosim, por nuk të premtoj. Në rregull? Pse u hutove ashtu? Jo. Ti asërish i shikoj fotografit e mitatit, ha? Jo, shpirti, çka ka lidhje? A, e shkreta. Nuk din as të gënjesh. U sku që e tëra? Asu. E atëreja. E atë i shikojmë bashkë. Ai, ti dhe ai do dukeni shumë mirë bashkë. Të dy keni fytyrë si fëmijë. Dukeni shumë të ri. Të gjitha revistat do të nxjerrin fotografitë juaja. Ashtu mendon? Po pra. Po, sigurisht. Nëse ti lejon që të dik nga dora. Mos më shiko ashtu. Ai dërgove porosi? Ai shumë e ngadalshme i Azal. Nuk më ngjan mua as pak. Un po të isha në vendin tënd. Oho, tani do ta bëja hapin e tretë ose të pestë. Ah, ja tani është në rjetë. Ha, shkruaj atëherë. Si, a unë të shkruaj e para? Asë njëherë. Aj, nuk mund të të besoj Hazal. Ti mos u bëj femër e zakonshme? Të lutëm. Aj, le ta shkruaj porosin e parë. U bëj shpirë.
A e çka ka lidhe ajo që po thua tani? Ty atë pëlqen ky djalë? Po. Dhe ti je Hazal Gërpënar. Këtë duash, mund ta përfitosh. Po nëse nuk dëshiron ai? Ai, si mund të ndodh kjo? Çfarë të shkruaj? Çfarë duhet të shkruaj? Prit, atë shkruaj, çka ti shkruaj vall? Ndal ma jep. Çfarë do të shkruash? Po mendoj një minutë. Çfarë të shkruaj? Si je? Si je, aq. Prit të përgjigjet, pastaj do të mendojmë. Duhet të kesh durim. Dërgoje. Merre tani. Tie. Mirë që janë gatruar, Gjihan. Mirë që janë gatruar në spital, po them. Mirë që ti e ke rritur ata. Pse, çfarë ndodhi? S'të kuptova. Gjihan, a mund t'a shëroje unë ata? A do t'mund t'isha t'a shëroje Gjansën, unë? O s'kan më zbëj kështu. Mirë që t'kebi ty. Ka të them? Ti e baba i saj, o s'kan, ose thua i këta. Pra zote lutem Gjihan Lare. Pa është nga gjaku im. Po nga shpirti im. Mos bëj kështu. Të lutem. Ashtu. Të lutem tani. Zote shpërblef ty Gjihan. Po s'kan do të lusë diçka. Dëgjoj tani. Gjansu. Gjansu të mos i të rëgoha zgjë të lutem. Dhe as kuj tjetër. Let diagnostifikohet të pari. Let vendosë terapia. Pasaj të vendosim se çfarë do bëjmë. Këri mani të lutem mos i thuaj. Do t'i bëjmë presion në vajzës më ndëje. Qka është kjo? Nuk ka asë një shenë internet. Ti e Burhani i madhë, njeri u hapëmër e një adres në Facebook e vendos një foto. Po ti nesë pas nesë do t'kesh edhe një, se o t'a postosh foton pasaj, ku do t'shkruar zoti Burhani? Qka është kjo? Një minut, ha? Aji, qka është kjo? Aji, u verbofsh o skanë, a këtë duhet ma bëjsh e ti mua? Edhe Gjana Shmejti është aty? Aji, Gjana Shmejti dhe ti u bërë si babaja? Aji, qka është kjo? Ja, ja, qka të bëjo? Si ka mësit ma bëj një mua këtë gjë? Për një njëri, si ka mësit ma bëj mua këtë gjë? Shiko, skambe, qëfar njëri u jeti mërë, po kishë shdo gjë djafe, salama, sarma, ara dhe e thi kishë bërek të mrekullushëm, ambër sira me qokolata e kishë, torta të mira, kur jene të gjitha këto, a nuk të kujtua pak a e montra jute, ha? A nuk e pak më shirti, ha? Po qëfar njëri u jeti mërë, po qëfar njëri u jeti mërë, skanë, po si ka mundësi që njëri mos të kontribuoj për lumturin e familjes mërë, po si mërë e bërë këtë punë? Bilo me kore që në mëngjes. Pse ta mbi mëre? Si nuk u të prove të shkosh për ka fjallë të Gjansuja? Si mund dhe ti ka përsesh të tregom, ha? Vete për vete në tënë dhe me ndonë t'jo s'kanë. Po që e kërësot ty? A jam i detyruar shdo që të informoj ty? Po i detyruar je. Edhe në jam pisari kësa e familje. Dil ka dhoma ime, baj. A? Dil ka dhoma ime. Tani du të tregojnë u te. A i sa dhunues që jeti. Sa i varur nga dhuna je bërë t'i këshu mëre. O, zotë i madhë, bre, o. Këta do të atërgësht ajo familje dhe do t'i pyesësht sa e njojnë këtë person. Në regull, Ozan. Shko me njerë. Fluturimi dhe zdo gjëtjetë do t'a regulloj unë. Fotografin do t'a dërgoj me porosi ty. Mirë atëherë, të shkoj unë. Në regull. Hajde, dhe gjohemi. Në regull, kujdes, më lemro. Nëse me të vërtet delë se është ky person, do janë zi jetën Harunit. Do të mërë funtaj. Falemderit shumë. Grua ime me mirë kuptim. Grua ime zemër mirë.
Çdo gjë do të jetë shumë bukur. Më nuk do të kemi asnjë problem me hallën. Do të jemi të qetë. Shpresoj, Harun. Më beso se do të kalojmë mirë, i sigurt jam. Të premtoj ty për këtë. Harun, shiko, nëse nesër halla jote më thotë diçka. Jo, nuk do të ndodh asgjë. Bisedova unë. Më premtoi mua. Ti mos u bëj me rak, në rregull? Mos u bëj me rak shpirt. Më e bukur. Në rregull. Gjë më e bukur në botë. Gjë më e bukur për mua në botë. Shpirti im, si e? Asu heja pak? Cila, kjo apo kjo? Ajo në të majtë është më e bukur. Çka ndodhi, a ke ndonjë takim? Jo, do të shkoj në kompani. Të diele, në kompani? Mi tati qenë katje. Tani u kuptua. Unë desha të ftojnë të shkojmë në ndonjë qendër rekreative bashkë. Të shkojmë javën tjetër. Në regull. Dal, çka po bën? Çka është ajo? Pse keq? Keq? Shumë keq. Katastrof, ti a nuk e buskush tjetër? Kam, ja këtu. O, kjo nuk bën. A je sigurt? Sigurisht që po. Vendose? Shpirtim, ti vetë je e bukur. Nuk ka nevojë ta teprosh. Dukesh më e bukur natyrale. Po, shumë mirë u bë. Shiko? Ha. E, çka do të bëjmë me këto tesha tani? Ti a nuk ke xhinse të grisura? Kam, por unë po shkoj në punë asu. A shkohet me xhinse në punë? Ditën e diel shko në kontrol në kompani dhe takojsh rastësisht me Mitatin. Rastësisht pra. Po pra, tani kam bler këto. Kjo nuk bën. Ha? A je sigurt? Sigurisht. Ja, kjo është. Shpirti, ti shpirt. Lulja prej lules nuk ndahet. Hej, lule moj, lul. A erdhe? Meri dhe vendosi këtu. Shpresoj se ke bler mish të grirë. Kësaj duhet t'i hedhim ende. Jo, po, mos u mundoti tani, ha? Unë do t'i rregulloj të gjitha. Ajo nuk bën, ti i bën shumë të mëdha. Këto duhet ti bësh kështu të vogla që të jenë të lezetshme. E, si kur shumë shpesh ke bërë mantije. Si nuk kam përgatitur? Kur isha e re, e gjithë lagja vinte të ne që të hante mantija. Jemi në regull, shko dhe pusho brenda, kjo është kuzhina ime, vendim. O zot, prej kur është kuzhina jote kjo? Ti vendosi të zjen këto perime tash. A, por nëse vepron kështu, nuk do të mund të bëj asgjë, të lutem më beso. Ai. Në regull, por mos arro ti bësh të vogla, të lutem, largoje këtë. Në regull. A i qëfar po bën ati gjësi e tërhoqe ashtu atë? Më falj. A, e çuditshme je përbes? Unë po shkoj, në regull po shkoj. Shiko, ha? Mishin do t'a përgatisim në grill. Shiko, nëse bëhet i fortë, së pari do të mbys ty pastaj kasapin. E, po, mjaft, më zonja ma i dhe mjaft. Në regull, dola. Dola... Ha, qataj? A e more dhuratën e alazit? E morat e tamahite. Mirë. Me njëherë eja, hajde mos u vono. Po vite tamahite. Atigje? A e vure bureku në fur? E dogja bureku, zonja mahite, e dogja. Mitat? Apo del? A këtu duhet të jem? Nuk jam në orar të punës. Jo, këtë pyeta. Këtu ka një kafeteri shumë të mirë. Shkoj ta marr një kafe, donë edhe ti?
Alo, Bahtiar, si është puna? Ashtu si që dishonim, personi që i ka sjell parat është personi në foto. Sa va të regove fotografin, me njëherë e njohën, o zanë. Para disa ditëve është lejmruar sërisht dhe i ka pjetur sa ka nevoj për diçka. Në rego, vëlla. Shkuan të hala e Harunit, i kaftuar për drek. Ate zonja Mahide shkuan. Ti a e njëhatë? Si nuk e njohë. Ajo është një grua e frikshme. Si e frikshme? Po them, zoti mos ja dhash askuj që të bje në dorën në saj. Aj, ajo mund të bëjt çdo gjë për Harunin. Largohu! Ozan? Shiko, shiko. Është mbledhur kret familja. Shpresoj që bëj mirë. Ozan, çka po bën? Familje e djali që e mbytet a është kështu e lumë të rval, ata mund të hanë ushqim kështu të qetë si ju. Ozan, e ja birë, e ja të hanë darkë dhe nëse ke problem të flasim. Unë nuk ullim me njeri unë që të toj të avret babajnë tim. A dëshiron të ullim dhe të ha ushqim e ty? Qfar njeri unë pa mëralë që mjeti? Qfar njeri unë i keq pas ke qenë? Qka po thua ti birë, për qka po fletë? Na njën e babajt e zile eksplodorit vdish një fëmi, tja i dërgove 100.000 euro familjes. Qfar 100.000 euro, birë, qfar anje, qfar eksplodimi, unë nuk kam lidhje me këta. Une para.